Në këtë video do të diskutojmë se cili shtet ka popullsinë më inteligjente në botë. Një dimension i rëndësishëm për të vlerësuar një vend është inteligjenca e popullsisë së tij. Mënyra më e zakonshme për ta matur këtë është përmes testimeve të inteligjencës, të njohur si testet e IQ-s. IQ është një masë e inteligjencës që përcaktohet nga testet standarde psikometrike. Shkalla e IQ-s është bazuar në vlerësimin e aftësive mendore në krahasim me moshat e tjera. Por cilat janë shtetet kryesore që kanë popullsinë më inteligjente në botë? Le të zbulojmë së bashku. Në vendin e parë është Singapori. Ky shtet i vogël ka një nivel të lartë të arsimimit dhe një fokus të madh në shkencë dhe teknologji. Popullsia e Singaporit ka një mesatare të IQ-s prej 108 pikësh. Në vendin e dytë është Hong Kong. Me një nivel të lartë të arsimimit dhe një qasje të fortë në teknologji dhe inovacion, Hong Kongu ka një mesatare të IQ-s prej 108 pikësh. Në vendin e tretë është Korea e Jugut. Ky shtet është i njohur për sistemin e tij arsimor të fortë dhe fokusin e tij në shkencë dhe teknologji. Mesatarja e IQ-s është 106 pikë. Në vendin e katërt është Japonia. Kjo është një vend që vlerëson arsimin dhe ka një fokus të madh në shkencë dhe teknologji. IQ mesatari i Japonisë është 105 pikë. Në vendin e pestë është Tajvani. Ky shtet ka një sistem arsimor të fortë dhe një fokus të madh në inovacion dhe teknologji. IQ mesatari i Tajvanit është 104 pikë. Por çfarë e bën një popullsi inteligjente? A është thjesht IQ-ja e lartë? E vërteta është se inteligjenca ka shumë dimensione. Një popullsi inteligjente do të thotë jo vetëm njohuri dhe aftësi mendore, por edhe kreativitet, mendim kritik dhe aftësi për të zgjidhur probleme. Këto janë aftësitë që i nevojiten njerëzimit për të përballuar sfidat e sotme dhe të ardhmes. Përveç kësaj, inteligjenca e një popullsie ndikohet edhe nga faktorë të tjerë, si mjedisi social dhe ekonomik, politikat e arsimit dhe kultura. Shkolla e fortë dhe politikat e arsimit të mira mund të rrisin nivelin e inteligjencës së popullsisë. Në të kundërt, një mjedis i varfër social dhe ekonomik mund të krijojë pengesa për zhvillimin e aftësive mendore. Kultura e një vendi gjithashtu luan një rol të rëndësishëm. Në disa kultura, arsimi dhe inteligjenca janë vlerësuar shumë, ndërsa në të tjerë mund të mos jenë aq të rëndësishme. Pra, cilat janë disa nga mësimet që mund të marrim nga këto shtete me popullsi me IQ të lartë? Le të shohim. E para, vlerësimi i arsimit dhe i aftësive mendore është i rëndësishëm. Kjo është e qartë në vendet si Singapori dhe Hong Kong, ku arsimi dhe aftësitë mendore janë të larta në prioritete. E dyta, mjedisi social dhe ekonomik ka një ndikim të madh në inteligjencën. Një mjedis i mirë mund të krijojë kushte të favorshme për zhvillimin e aftësive mendore. E treta, kultura ka një ndikim të madh. Në vendet ku arsimi dhe inteligjenca janë vlerësuar, IQ është më i lartë. Por çfarë do të thotë kjo për vendet e tjera? Çfarë mund të bëjmë për të rritur nivelin e inteligjencës së popullsisë së tyre? Mësimi i parë është se politikat e arsimit duhet të jenë një prioritet. Kjo do të thotë të investohet në arsimin e fëmijëve dhe të rritve, për të siguruar se kanë aftësitë e nevojshme për të jetuar dhe punuar në një botë të ndryshueshme. Mësimi i dytë është se mjedisi social dhe ekonomik ka një ndikim të madh. Kjo do të thotë të krijohet një mjedis ku njerëzit kanë akses në burime, si ushqim, strehë, arsim dhe kujdes shëndetësor. Mësimi i tretë është se kultura ka një ndikim të madh. Kjo do të thotë të promovohet vlerësimi i arsimit dhe inteligjencës në të gjitha aspektet e jetës. Pra, pavarësisht se ku jeni, ka gjithmonë hapat që mund të ndërmerrni për të rritur nivelin e inteligjencës së popullsisë suaj. Dhe kjo është e rëndësishme, sepse një popullsi inteligjente është një popullsi e suksesshme. Ju faleminderit që ndoqët këtë video. Shpresojmë se keni mësuar diçka të re dhe se do të vazhdoni të eksploroni dhe të mësoni më shumë.